Si pas planit të Ministrisë së Shëndetësisë, deri më 15 korrik, dyert e pikave të vaksinimit do të jenë të hapura për të gjithë ata që duan të mbrohen nga COVID-19 dhe nuk kanë pse të regjistrohen paraprakisht. Ministri i Shëndetësisë Venko Filipçe paralajmëroi se duke nisur nga e hëna dhe në dy javët në vazhdim, të gjithë qytetarët do të marrin termin për imunizim, pavarësisht nga mosha. Sipas tij, tashmë mund të imunizohet edhe popullata më e re në moshë. Ministria e Shëndetësisë informoi se deri dje janë aplikuar gjithsej 510.351 doza të vaksinave, ndërsa 214.571 qytetar janë rivaksinuar. Dje janë vaksinuar gjithsej 8.792 qytetar. Dozën e parë të vaksinës dje kanë marrë 6.418 qytetar. Numri i personave që kanë shprehur interes për vaksinim përmes web platformës vaksinacia.mk është 462.211 qytetar. Sipas të dhënave të fundit, 51% e popullsisë mbi moshën 70 vjeçare kanë marrë të paktën një dozë vaksine. 45% e popullsisë mbi moshën 65 vjeç kanë marrë të paktën një dozë të vaksinës dhe 38% e popullsisë mbi moshën 60 vjeç kanë marrë të paktën një dozë vaksine. Vaksinat Pfizer dhe Sinovac janë në dispozicion, por qytetarët nuk kanë mundësi të zgjedhin se cilën vaksinë ta marrin. Pas ditën e djeshme mbërritën 100.620 doza të vaksinave Pfizer përmes mekanizmit COVAX, ndërsa nesër pritet të arrijnë nga Kina dhe 500.000 vaksina Sinovac.